Parlamenti Europian miraton sot rezolutën për Serbin. Përvajsues Parlamentit Europian ka ngritur mocion për rezolutën për zgjedhjet, pasi Parlamenti kërkon pezullimin e financimit të Serbis nga Bashkimi Europian nëse del sa autoritetet serbe ishin të përfshira drejt për drejt në mashtrimin me votat. Në mocion janë përmendur një varg parregullsish gjatë zgjedhjeve të 17 dhjetorit, si fryrja e listave të votuesve, përfshirja e emrave të persona të vdekur, shkelje gjatë votimit, votime në grup, sulme fizike, votuesit që me autobuzu dërguan në Serbi nga vendet fqinj, blerja e votës, që kryeministri Ana Brnabić publikisht e ka falendëruar shërbimin inteligjent të Rusisë për informacionet mbi aktivitetet e opozitës. Mëtej aty thuhet se fushata zgjedhore u karakterizua nga retorika agresive, diskreditimi, abuzimi verbal dhe gjua nxitëse, duke e përmendur dy media, Russia Sputnik Serbia dhe Russia Today, në të cilat kontribuan në mënyrë aktive në përhapjen e dezinformatave që kandidatët e opozitës përsëritën në qëndrimin se negociatat e antarësimit me Serbinë duhet të avancojnë vetëm nëse vendi bën përparime të theksuara në reformat e ti lidhur me Bashkimin Evropian, duke përfshirë zbatimin e plot të rekomandimeve të OSBE, Odirit dhe Komisionit të Venecias. Po kështu shtohet mëtej se nëse autoritetet serbe nuk janë të gatshme të zbatojnë rekomandimet kryesore zgjedhore, ose nëse gjetjet e këtij hetimi tregojnë se autoritetet serbe ishin të përfshira drejt për drejt në mashtrimin me votat, bën thirrje për pezullimin e financimit të Bashkimit Evropian bazuar në shkelje të rënda të sundimit të ligjit lidhur me zgjedhjet në Serbi. Mocioni thekson se zgjedhjet e 17 dhjetorit u dominuan nga përfshirja presidentit serb, i cili bashkë me partinë u thej se krijuan kushte të padrejta. Sundimi i ligjit dhe funksionimi dur i institucioneve demokratike të Serbisë mbeten një sfidë thelbësore për procesin e antarësimit të Serbisë në Bashkimin Evropian, kanë cekur anëtarët e Parlamentit Evropian. Me të gjitha argumentet mbledhura në mocion, kanë theksuar se zgjedhjet parlamentare dhe lokale të Serbisë me 17 dhjetor devijuan nga standardet ndërkombëtare për shkak të abuzimit të vazhdueshëm dhe sistematik të institucioneve dhe media nga pushtetar për të fituar një avantazh të padrejt. Parlamenti thotë se është i alarmuar nga raportet për shkallën e gjerë të mashtrimit që cënoi integritetin e zgjedhjeve në Serbi. Ndërkaq përsërit se parregullësitë e gjetura tregojnë se Serbia ka rënë nën standardet e pritura nga një vend kandidat i Bashkimit Evropian. U kujton autoriteteve serbe se funksionimi dur i institucioneve demokratike të Serbisë është në thelb të procesit të pranimit të Serbisë në Bashkimin Evropian. Anëtarët e Parlamentit Evropian kanë bërë thirrje për një tim të pavarur ndërkombëtar mbi parregullsitë në zgjedhje posaçërisht për ato për asamblenë e Beogradit, si dhe i kanë bërë thirrje autoriteteve serbe të hetojnë ndjekje dhe sjellje paradrejtësisë për gjësit për vepra penale gjatë zgjedhjeve. Po kështu shprehet keqardhje për mungesën e reagimit të institucioneve ndaj akuzave serioze për përfshirjen e pushtetshme të manipulimit të dhe abuzimit zgjedhor. Theksohet se disa nga parregullsitë zgjedhore përbëjnë shkelje të mundshme të ligjeve dhe kushtetutës serbe, po kështu theksohet se nëse lejohet të vazhdohet pa asnjë pasojë, kjo praktik do të minojë besimin në procesin zgjedhor dhe institucionet e Serbisë, duke penguar në mënyrë të pakthyeshme sundimin demokratik dhe integrimin e mëtejshëm evropian të vendit, theksohet më tutje në projekt të rezolutën e cila pritet të nënshtrohet votimet rreth orës 12 të ditës së sotme.